Unë jam profesor e asociuar Dr. Ilir Kabaj, jam përgjegjësi i Departamentit Drejtimi Agrobiznesi. Departamenti Drejtimi Agrobiznesi është një nga departamentet më të vjetra në kuadrët të Fakultetit të Ekonomisë dhe Agrobiznesit. Programi i studimit Menaxhimi Agrobiznesi është një program i studimit që ofrohet nga një staf shumë i kualifikuar pjesë e Departamentit Drejtimit të Agrobiznesit, ku pjesa më e madhe të cilëve janë me titull profesor dhe doktor. Dy janë shtyllat kryesore të këtij programi studimi, menaxhimi dhe marketingu. Ju nesër në tregun e punës do të jeni goxhë të aftë që të integroni qoftë në aspekte menaxheriale, pra të punoni në këto ndërmarrje agrobiznesi, në aspektet e menaxhimit të tyre, po qoftë në aspekte të marketingut të produkteve ushqimore në këto ndërmarrje të agrobiznesit. Aftësitë, njohuritë dhe kompetencat që ju merrni duke qenë duke studiuar në këtë program studimi, dhe duke përfunduar këtë cikl studimi, pra ciklin bachelor, janë të tilla sa që ju bën ju të aftë që të jeni shumë konkurues nëse në tregun e punës, jo vetëm në Shqipëri, po dhe për te i Shqipërisë. Unë doja të theksoja për ju, çka mendoj që është një aspekt shumë i rëndësishëm, që marrëveshja që ne kemi me partnerët tanë ndërkombëtar, pra me universitete në vende të ndryshme të botës, ju japin mundësinë që gjatë kohës që ju angazhoheni në programin e studimit Menaxhimi Agrobiznesi dhe jeni dhe shfaqni rezultate shumë mira, mund të shkoni dhe të studioni për një semestër në universitete të tjera perëndimore në Europë, po dhe për te Europës. Nevoja për këtë program në ekonominë shqiptare është shumë e rëndësishme. Sigurisht pas viteve 90 industria ushqimore mori një zhvillim shumë të madh dhe prodhimi i produkteve bujqësore dhe bregdorare në fermë mori një zhvillim shumë të madh, edhe një kontekst privat sigurisht, dhe bizneset që prodhojnë dhe përpunojnë dhe i çojnë këto produkte ushqimore deri te konsumatori i fundit po shtohen nga dita në ditë. Dhe këto vit biznese sigurisht kanë nevojë për njohuri, kompetenca dhe aftësi të tjera që ne i ofrojmë programin tonë të studimit dhe që ato i konsiderojnë shumë të nevojshme. Pra jeni ju që do të vini të studioni këtë program studimi, që do të jeni specialistë të ardhshëm për të punuar në këto biznese që operojnë në fushën e gjithë industrisë ushqimit. Ju merrni në programin tonë të studimit të menaxhimit agrobiznesi aftësi menaxheriale që shkojnë përtej aftësive tradicionale menaxheriale. Duke qenë që natyra e produktit e prodhimit bujqësor dhe blegtoral është ndryshme nga natyra e industrive jo bujqësore, atëherë ju merrni në këtë program studimi edhe njohuri të veçanta specifike në lidhje me produktin bujqësor dhe blegtoral që ju bën ju nesër në tregun e punës me aftësi më të mëdha dhe më të gjëra për të integruar në këtë treg pune jo vetëm në industrinë e ushqimit dhe ndërmarrjet e agrobiznesit në Rusi, po dhe për te tyre. Unë ju dërtojmë të gjithë të rinjve që të vinë dhe studiojnë në programin Menaxhimi Agrobiznesi për të gjitha këto aspekte pozitive dhe avantazhe që ju përmenda pak më sipër. Është programi i cili njifet jo vetëm në Shqipëri, por dhe përtej Shqipërisë me universitetet tjera partnere me cilat ne kemi marrëveshje.